Atë përshëndesja kolegen Klojida Gjuzi tani, edhe më dëgjon. Klojida, mirdita, duke se ka pasur arrestimet bujshme sa i takon edhe krimit në Durrës, apo jo, më shpjegot çfarë ka ndodhur konkretisht? Përshëndes, në fakt është arrestuar ditën e sotme krahu i djathtit Aleksander Laos, ose ashtu si kundër njihet në opinionin publik Rumi i Shijakut. Bëhet fjalë në fakt për Agron Bejdollin, krau i djathtë i Rumit, i cili është arrestuar gjetjes së sotme në zonën e spitalës në Durrës. Ai ishte i shpallur në kërkim pasi gjykata kishte caktuar masën e sigurisë personale atë të arrestit me burg si përfshirë në pengmarrjen e vëllezërve Beqiraj në fillim të tetorit të vitit 2022. Ngjarja në fakt u regjistrua në autostradën Durrës-Tiranë, kur dy vëllezërit Beqiraj ishin nisur në drejtim të Maminasit për të kryer një vrasje të cilën, sipas dëshmive të asaj kohe, e kishin të porositur nga një efektiv i policisë së burgjeve, që sipas dëshmisë së tyre kishte parapaguar 3500 euro për krimin. Në këtë moment, dy vëllezërve i është bërë nga 4 persona, një prej tyre edhe Bejdolli, Agron Bejdolli, krau i djathtë i Aleksander Lahos, i cili ishte shpallur në kërkim që prej asaj kohe për ngjarjen e rëndë. Ndaj tij, sikundër e thash, gjykata e Durrësit kishte caktuar masën e sigurisë personale të arrestit me burg, megjithatë që prej regjistrimit të ngjarjes nuk ishte bërë i mundur lokalizimi i tij as për më tepër edhe arrestimi. Prandaj, policia e Durrësit kishte vijuar prej kohësh hetimet, kishte vijuar prej kohësh kërkimet dhe ka pasur edhe dhe kontrole të shumta dhe të shpeshta, sidomos përgjatë akseve kryesore rrugore të qytetit të Durrësit mjes, përsa i takon kapjes së personave të shpallur në kërkim. Dhe pikërisht për shkak të këtyre kontroleve dhe informacioneve të siguruara nga policia e Durrësit në rrugë operative, është bërë mundur edhe lokalizimi i tij në spital dhe më pas edhe arrestimi në një banesë private pikërisht në këtë zonë. E kuptoj qartë. Të falenderoj.